Borda, Borda, është këtu sante, do ketë një takim me të? Donald Vesha ima në fund Kosovë, kështu publikisht, si është atmosfera, si duket sonë? Po, nice, shumë fantastika, Valdini ditë si ti organizoj festat, është diska shumë e bukur, po shiko e pa fund. A je një riu më i përfolur për momentin, se bashku me emisionin, si po shkojnë, si po shkojnë ajo pjesa organizimit pra paskenave? Shumë mirë po shkojnë, është që ka vështirë që ti rendisë gjira që duhet të bësh, sepse është një periudhë shumë intensive, por që është diçka që ne bëjmë shumë qef dhe është shumë okej. A të rego si u pajtove me Lori Hoxhën që shkove në Top Channel? E këta në pyetje që nuk mund t'i përgjigjem, sepse janë shumë konfidenciale, ja. A të bëjë dhe unë... Nuk ka pas asnjë share, as diçka, kështu që janë... Unë e bëra me ironi se... Pa tjetër, okej. Nëse ma kupton se e ke... Po, Borda është këtu sonte, do ketë një takim me të? Faleminderit për intervistën. Një dua, love you.